dhe e kishte dhe ai qartë që në fillim që nuk do jo abonte, në thonjë zda qefin grekve, që kishin ngritur një narrativ që ai do vinë të provokoj në... Roland, ndalemi këtu ku thot Flogerti, se e solli bisedën një formë interesante. Duke lënë më njëm, po themi, komentet historike që unë e di shumë mirë se sa shumë mund të flasësh ti për to. Cilat ishin tre mesazhet kryesore që kuptove, more, ose ndjeve nga fjalimi për cilin flet Flogertja i Ramës? Në fakt, mesazhi kryesor dhe gjithë përfshirës dhe përmbledhës dhe që mund të fësha titulli i fjalimit ishte kërkesa për paqe që ai u drejtua shtetit grek. Kjo është e gjitha ajo që Rama kërkoj. Pasaj, mesazhi dytë ishte që ne nuk kemi më shqiptarët e vitit 1992, 3, 4, 5, 6, që ju mund bëni fshesa. Dhe mesazhi tretë ishte që emigrantët aty në Athinë nuk janë ata që mbledhin ullinj për 100 dhrami edhe kthehen me vrap në Shqipëri duke i rrahur ajo policia dhe ushtria greke, por janë zot në vendin e tyre, tha. Është një deklaratë shumë e fortë kjo. Pra, ata janë integruar dhe ndonëse shifrat si dorela janë të ndryshme, flas për ata shqiptarë që kanë të drejtë vote, ata kanë krijuar një komunitet atje që çdo parti greke mund t'i shfrytëzojë. Disa japin shifra 350.000, flas ata që janë me dokumente që kanë drejtë vote, se kështu mund të shkojë edhe 1 milion, 700.000, 600.000, është e diskutueshme kjo. Por 350.000 shqiptar atje që kanë të drejtë vote, është një shifër shumë e lartë. Dhe partitë atje mund t'i konsiderojnë. Është një komunitet pa llogaritur si Dorela dhe komunitetin çam që Greqia nuk e njeh fare si minoritet, sepse ajo nuk njeh minoritetet, por ai ekziston edhe pse është një minoritet i asimiluar pothuajse tani dhe mund të kenë mbetur pleq. Por çështja çame është çështje që nuk mund të asimilohet, sepse janë niprit mesas të mesat e tyre që një ditë do t'i marrin ato tokat të prona që kanë në çamëri deri në Prevez. As nuk diskutohet kjo. Por kjo është çështje kohe. Kështu që këto tre mesazhe dha Rama për vendimin tim. Flogert, cili ishte mesazhi kryesor sipas te? Rolandi thot mesazhi kryesor ishte paqja fillimisht. Pajtohem plotësisht. Mesazhin Rama e dha në fjalinë e fundit, në paragrafin e fundit kur citoi Frashërin, që në finale bënte thirrje për paqe dhe prosperitet dhe ajo që më bëri përshtypje Sidorela ishte që kishte një pritshmëri që Rama ka zgjedhur datën 12 maj për t'ju bërë kashillok grekëve, sepse në 12 maj ishte burgosur edhe Beleri në Shqipëri. Dhe eksakt, dhe ajo që bëri Rama ishte komplet e kundërta e asaj që kishte ndodhur, le të themi, në 12 maj në vitit shkuar në Shqipëri. Ndërkohë që u zbatua ligji fundja, por ishte një akt force, në kuptimin që vetë arrestimi është një akt force, atje ai shkoi dhe bëri një fjalim paqje. Sigurisht, për mua mesazhi më i madh që dha Edi Rama, që nuk e tha, por e dha duke qenë aty, është që më në fund një kryeministër shqiptar, çështjet e nxehta, patatet e nxehta që ka mes dy vendeve, ka guximin dhe në fakt e ka detyrim, nuk është se është një trimëri e madhe, por s'ka ndodhur dim sot, ka guximin edhe ka kurajon që të shkojë dhe t'i thotë në mes të Greqisë. Tani duket sikur është një gjë e vogël që hamo çfarë bëri se shkoi dhe tha ligjin e luftës. Por këtu tek ne në Tiranë, tre kryetarët e opozitës nuk e thot asnjëri që Shqipëria duhet të heqë ligjin e luftës. Sepse kjo lidhet pasgjithshmërisht edhe me çështjen e pronave dhe me gjitha historitë e tjera që Rama i thoshte pasojat, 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 pasojat. Pra mesazhi që nuk e tha, por e dha, është që ky vend ynë, sado i vogël, sado ai vendi që e keni roptuar, e keni shfrytzuar e kështu me radhë, sot që flasim, nuk është më ai vendi që për hir të një kosherje buk vjen dhe të përulet dhe bëhet vasal. Pra tregoj një lloj mesazhi që dha tregoj një lloj fuqizimi të atij flamuri dhe të atij himni. Aty kishte njerëz që thonin dhe çudia ishte që pas pak e tha dhe Rama në fjalim që
pse ke ardhur, për atë këngëtarin ose për atë këngëtaren, i thoja unë të rinjve aty, dhe ato jo, thonin, po fundja fundit këtu, ja që atmosfere bukur është, është flamuri shqiptar, këndohet himni shqiptar, sepse ne kur dalim atje të shkollat parët, nuk na lejojnë t'i bëjmë këto. Dhe ajo që ndodhi në Athinë, ishte një fest, një fest kombëtare, që kishin një ndjenjë krenarie që do ju thoni dhe fëmijëve të tyre grek nesër që jamë dhe shteti ynë na vjen këtu na begenis edhe na i qan hallët në një farë mënyre. Pra mesazhi për grekët, për shqiptarët që jetojnë në Greqi ishte që nuk do të jeni më vetëm dhe Rama ju ka, i ka hapur vetës. Ndalemi te një pikë tjetër së bashku. Ajo që Rama ka thënë të dielën në Greqi, ato që ka thënë, ato që është zotuar se dhe si parin që ka nisur, me gjitha këto i ka hapur vetës një punë shumë të madhe, sepse në qofë se do e lërë me kaq, Edi Rama do trajtohet nga unë i pari dhe nga gjithë, si njëri që është frytëzoja këtë një moment për fushat elektorale.